Audhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kjo është ligjërata e katërt në lidhje me Mu'taziletet. Në ligjëratën e fundit, të tretën me radhë, ne folëm në mënyrë të përgjithshme për 5 postulatet apo 5 shtyllat kryesore të konceptit të shkollës Mu'tazilite. Të parën e shtjelluam se ishte tauhidi apo njësia e Zotit. Gjëgjësisht, si e shohin Mu'tazilet Allahun një dhe si e krijojnë raportin mes esencës së Zotit dhe cilësive të tij. Tham se Wasil ibn Ataja e refuzon që cilësia e dijes, e ilmit, e jetës, e fuqijës dhe të ngjashme të jenë pjesë e esencës së Zotit, për shkak se Wasil ibn Ataja ka frikë dhe thot tekstualisht se nëse pranojmë që me esencën e Zotit janë të përjetshme edhe cilësitë e Zotit, ne në fakt po bojmë kufër më shumë se që kanë bërë të krishterët. Ata thonë janë tre, wa kad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thalatha, pra ata kanë bërë kufër për shkak se Zotit e kanë bërë tre dhe treshin një. Vasili thot se nëse ne i bëjmë të gjitha cilësitë e Allahut në esencën e tij, ne po shkojmë për te i treshit dhe po e bëjmë kufrin më të madh. Nga frika që të mos bëhet një gabim i tillë, apo nga vullneti i mirë që të ruhet njësia, njëshi, unikati i Allahut në esencën e tij, që është e përjetshme, kadim dhe ezeli, Wasili e refuzon idejen e përjetshmërisë apo të kadimit dhe ezelis së sifateve, atributeve të Allahut njëjtë me esencën e tij. Në anën tjetër, Allafi, një Mu'tazil tjetër, e kundërshton ta quaj kushtimisht mësuesin e tij Wasil ibn Atajen dhe thot se në fakt do të jetë e kundërta e vërtet. Cilësitë e Zotit janë të njëjta me esencën e Zotit. Pra janë të barabarta edhe në kohë, ta quaj kushtimisht, në përjetësi me gjithë ekzistencën e Zotit. Një temë e cila ka shkaktuar debate të thella në historinë e mendimit islam dhe me të cilën janë marrur të gjithë teologët, kelamistët, dietarët e akaidit dhe filozofët islam. Postulati i dytë apo tema e dytë mbi të cilën, rrafshi i dytë, shtylla e dytë mbi të cilën ngritet shkolla Mu'tazilite, është edhe kjo e drejtësisë së Allahut. Si e definojnë Zotin, drejtësinë e Zotit? Zoti është i drejtë, po si manifestohet drejtësia e Allahut? Mu'tazilet në përgjithësi drejtësinë e Allahut e ndërlidhin me lirinë e vullnetit të njeriut dhe përgjegjësinë e tij. Që në fakt kjo temë është kapitulli kryesor ose është platforma kryesore ose është themeli i dytë mbi të cilën shkolla Mu'tazilite e vazhdon rrugtimin e saj të shpjegimit të problemeve islame. Pra, sipas Mu'tazilëve, parimi i drejtësisë së Zotit ose parimi i drejtësisë së Zotit implikon lirinë dhe përgjegjësinë e njeriu. Do me thonë, liria dhe përgjegjësia jonë për veprën që e bëjmë rrjedhin prej drejtësisë së Zotit. Zoti është i drejtë dhe si argument i të qenurit të tij të drejtë e marrin se njeriu e kalon të lirë në veprimet e tij, në vullnetin e tij dhe në përgjegjësinë e tij. Në anën tjetër, vetë liria e njeriut, përgjegjësia e tij dhe liria e vullnetit dhe veprimit të tij janë argumente të fuqishme se Allahu xhalla shanuhu është i drejtë. Sepse, thonë ata, po të mos ishte kështu, atëherë ideja e shpërblimit
ose e sankcionimit, e ndënimit, e ndëshkimit në atë botë, do të ishte privuar nga domethënia e vetë. Pra, i bie edhe se drejtësia e Zotit varet kryesisht prej hapësirës apo sasisë apo rrafshit se sa e kalon njeriu të lirë në vepër. Sipas Mu'tazilëve, njeriu është i lirë edhe është përgjegjës për veprën e vet. Të këtij mendimi janë edhe kaderit edhe shiitët, e sidomos këta të fundit, këtij segmenti të shpjegimit të teologjisë islame i japin një rëndësi dhe një hapësirë të madhe. Kur është fjala për vullnetin e lirë të njeriut dhe ndërlidhjen e kësaj teme me drejtësinë e Zotit, shihet qartë se Wasl ibn Ata është indikuar shumë nga Ma'bad el-Juhaniu dhe Gjejlan el-Dimeshkiu, dy mendimtar, dy filozof të cilët kishin jetuar para kohës së Vasilit dhe përgjatë kohës së tij. Meqë Zoti është i gjithdijshëm dhe i drejtë, atij nuk mund t'i përshkruhet as e liga dhe e padrejtësia, thonë Mu'tazilitët. E liga që do të mund t'i përshkruhej Zotit është mos ta linte njeriu e lirë. Ndërsa padrejtësia që do të mund t'i përshkruhej Zotit nga jo muslimanët, nga ateistët, është po ta kishte lërë njeriu të mbyllur, apo po mos ta kishte lërë njeriu të lirë në vepër në mënyrë që ai të thirrej pastaj në përgjegjësinë e tij. Si mund të arsyetohet Zoti të bëj diçka të kundërt nga ajo që ai vetë e ka urdhëruar të bëj? Sipas kësaj, thojnë ata, e mira dhe e liga, besimi dhe mosbesimi, nënshtrimi apo refuzimi janë vepra të njerëzve, janë vendime të njerëzve dhe jo caktime të cilat Allahu xhelle shanuhu i ka bërë në emër të njerëzve apo për njerëzve. Njeriu i bën të gjitha këto që i përmenda me vullnetin e tij të lirë, andaj ose shpërblehet ose dënohet. Është e pamundur që njeriu të urdhërohet nga Zoti me diçka që ai nuk mund ta çojë. Segment ky i dytë i rëndësishëm që ka të bëjë me drejtësinë e Zotit. La yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon askënd dhe askë dhe asgjë më shumë se që mund ta çojë. Pra, drejtësia e Zotit është obligimi që ja bën qenjes, krijesës, njeriut në këtë rast në përputhshmëri me mundësinë e kapërthimit apo të pranimit apo të quarjes mbi shpind të asaj vepre. Sipas Mu'tazilëve, njeriu urdhërohet të bëjë një vepër sepse Zoti e di që njeriu atë vepër mund ta bëjë dhe mund ta çojë. Shiqoni, temat të cilat i qelin Mu'tazilitët në fakt nuk janë tema që i shpiken ata prej vetvetes, apo temat të cilat valla kanë ardhur nga filozofia helene, filozofia greke dhe filozofi tjera evidente në atë kohë. Ata mund të jenë ndikuar nga mendimet e ndryshme ose nga shkenca të ndryshme, nga teoritë të ndryshme që ishin të përkthyera edhe në gjuhën arabe. Por koncepti Mu'tazilit, sikur edhe të gjitha koncepte tjera të shkollave teologjike, mbështetje gjejnë në Kur'an, së paku tentojnë të gjejnë mbështetje në Kur'an. Kur thonë se Mu'tazilitët azëm se njeriu është i lirë në vepër, ata mbështeten në ajetin kuranor që thotë se njeriu vepron kur vepron mirë, vepron për vetveten, kur vepron keq, vepron kundër vetvetes. Pra, është në dorën e njeriut që të veproj diçka dhe të vendos për fatin e tij, andaj edhe është përgjegjës për veprën e tij. Megjithatë, edhe pse Mu'tazilitët shpjegojnë kështu lirinë e njeriut dhe me thonë me plot gojë shkojnë deri në ekstrem
ose pikpamja e tyre mbi lirinë e njeriut, mbi lirinë e vullnetit të njeriut është pikpamje ekstremisht racionale, në anën tjetër është vështirë të kuptohet, të arsyetohet apo të pranohet koncepti Mu'tazilit i tillë kur dihet se ka një mori ajetesh kuranore që pohojnë të kundërtën e asaj që e thonë Mu'tazilitët. Thash pak më para, të gjitha shkollat teologjike mundohen apo gjejnë mbështetje në ajete kuranore. Edhe në këtë rast, edhe Mu'tazilitët, edhe Sharitët, edhe Maturidio, edhe Tahavio, edhe Ikhwanus Safa dhe të tjerët, shpjegimet e tyre, konceptet e tyre, duke i mbështetur në ajete, ose duke marrën frymëzime nga ajete, i përqendrojnë dhe i ndërtojnë ato pikpamje. Pra asnjëra nga këto shkolla nuk vije krye në vete me diçka që do të ishte e panjohur për besimtarët e musliman, apo që do të ishte diçka e përur nga jashtë 100% dhe të mos kishte mbështetje dikun në ndonjë tekst kuranor apo të hadithit të pejgamberit. Pra, po them, megjithëse që Mu'tazilitët kanë pikpamje ekstreme tek liria e vullnetit dhe thonë se çdo gjë është në dorën e njeriu dhe ai vetë vendos për fatin e vet. Por ndryshe nuk do të kishte drejtësi të Zotit, apo do të lëkundej themeli i drejtësisë së Zotit. Në anën tjetër, ajetet të tëra ka që flasin të kundërtën. Për shembull, janë ajetet që flasin për Meshiatullah, për vullnetin themelor të Zotit, se çdo gjë në këtë botë është e parashkruar dhe e paracaktuar, sikur që çdo gjë që e bën njeriu dhe që ndodh në natyrë paraprakisht është e shkruar në librin qiellor apo në Lauhin Mahfudh apo është e caktuar nga Allahu xhalleshanuhu. Mendimi jam personal. Unë në ligjëratën e kaluar thash se është mirë që kur flasim në mënyrë shkencore ose kur i shtjellojmë problemet fetare islame dhe jo vetëm fetare islame, por në përgjithësi është mirë të jemi objektiv dhe do të jemi objektiv në mënyrë që ta shpjegojmë diçka nga burimi, ta shpjegojmë ashtu siç kanë thënë ata, jo ne të bazohemi në interpretime të tjerëve që bëjnë rreth asaj shkolle, atij koncepti apo të ngjashme. Së këndejmi, me këtë dua të them se edhe vetë Gazalio, kur e citon Farabiun apo Ibn Sinën apo filozof tjerë, Ebu Berekat el Bagdadin apo Kindion, nuk shkon të diskreditoj me njëherë që në start, por në mënyrë shumë objektive dhe të sinqert e shtrin problemin siç e shtrin ata dhe pastaj e jep mendimin e vet. Edhe këtu, edhe unë mundohem që shkollën Mu'tazilite, siç do ta bëjmë më vonë edhe për Sharitët, edhe për Maturidion, edhe për të tjerët, po mundohem t'i shpjegoj me gjuhën e tyre, me fjalët e cilat ata vetë i kanë përdorur, me terminologjinë e tyre, në mënyrë siç ata i kanë shtri problemet në pikpamjen e tyre filozofike teologjike. Sido që të jetë, Mu'tazilitët Meshiatullah, caktimit të Zotit, i përgjigjen në mënyrën e vet. Dhe thonë se Meshiatullah, caktimi apo vullneti themelor i Zotit, nuk është as vullnet i Zotit si irade, se Zoti po do me ndodh qashtu, e as nuk është vullnet i Zotit si urdhër, se Zoti ka urdhëruar të veprojë qashtu, por është koncepcion permanent i kreativitetit gjenial të Zotit, një fjali që duhet ta mbani mend. Pra, e marrin dhe e fusin dijen e Zotit në lojë dhe thonë se kur gjërat ndodhin, nëse janë të njohura paraprakisht se do të ndodhin nga ana Allahu xhalleshanuhu, ato janë vetëm nga rrafshi i diturisë së Zotit. Pra, Zoti e ka ditë se do të ndodhë diçka, por nuk e ka detyruar që të ndodhë diçka. Në këtë mënyrë, ata
edhe këto, duke unë mbështetur në tekstet kuranore dhe të haditheve të pejgamberit, ndaj të cilave, ndaj haditheve e kanë një qëndrim pak ma ekstrem se ndaj ajeteve, këta pra edhe fjallën Meshiatullah, caktim të Zotit, kader e shpjegojnë në mënyrën e vetë, jo në mënyrën si që ne e kuptojnë. Për shembull, për kaderin e Zotit thonë se kader do thot matje, kader, do më thonë e prerë, e ditur saksisht, ose në hapësirë, ose në kohë, ose në ndodhi, apo në mënyrë. Kaderi i Zotit, e shkrumja e Zotit, thonë Mu'taziletet, nuk dohet të kuptohet se Zoti vetë tekstualisht e ka prej, ose e ka shkrua që ashtu për ashtu. Por, ligjet e Allahu Gjelleshanuhu janë të vendosura në ekzistencë në atë mënyrë që asgjë nuk mund t'i ikë këtyre ligjeve. Jeta dhe dinamikat e saj veprojnë sipas ligjeve të Zotit dhe kjo është kader. Pra, kur dikush në mënyrë të gabushme vdes, sipas tyre nuk është kader ai momenti kur ka vdek, por është thyrje e kaderit, ma tekstualisht. Nëse dikush e pi një ilaç i cili e vret njeriun, në vend se ta pi ilaçin i cili do ta shëronte. Kur e pi ilaçin, edhe e ka ditë se që ky ilaç e vret, e mbyt njeriun, në fakt ky njeri në këtë moment e ka thy kaderin e Zotit, sepse kader, ligjshmëri e Zotit është se filan helmi, nëse e përdor e mbyt njeriun, andaj mos e pi. Ose shpejtësia me makinë, sipas interpretimeve Mu'tazilite, tek kaderi, tek caktimi është në rrugë shkruan se nuk guxon ta vozitësh makinën më shumë se 80 km në orë. E nëse shkon 200 km, vdekja në atë moment nuk është kaderi i Zotit, po është thyrje e kaderit, është thyrje e ligjit të Zotit, sepse njerëzit, profesionalistët, e kanë vendosur shenjën aty se nuk guxon të vozitësh më shumë se 80 km në orë. E shkon 200, atëherë vetë ke shkru. Bile e ke thyje ligjin dhe kaderin e Zotit. Kjo është shpjegim tekstual i Mu'tazilitëve. Edhe njerë dua ta përsëriti një moment të rëndësishëm, të cilën e përmenda në ligjëratën e kaluar dhe një herë kam përmendur dikun kur kam folur për Elif Lam Mimin, për 5 ajetet e parë të surës Al-Bakare. Shiqoni, mundohem që ti shpjegoj gjërat në original, duke u bazuar në tekstet e asoj pikpamje, asoj shkolle, e asoj problematike. Dhe sa më original që të jesh kur i spjegon gjërat, nga njerëz të pa informuar mirë, apo për çfarë do arsye tjetër dëshirojnë të mendojnë ashtu, e klasifikojnë shpjeguesin se qenë ka i kësaj shkolle. Mu'tazili, Maturidi, Hanefi, Shafii, Maliki dhe të ngjashme. Unë shkencën islame mundohem ta shpjegoj nga burime, nga librat të cilat flasin dhe i shkruajnë njerëzit e asaj pikpamje dhe asaj shkolle. Dhe në fund, pastaj, kur vije koha, po pati nevoj, unë e jap mendimin tim në lidhje me atë çështje, them se ka gabu apo nuk ka gabu, por pa i dhënë vetvetes të drejtë, të them se kjo valla mua nuk po më pëlqen. Në shkencë, në të drejtën juridike, në realiteti shkencor nuk ka po më pëlqen, nuk po më pëlqen. Sepse pëlqimi jot apo mos pëlqimi jot ka të bëjë me ty personalisht dhe atë mund të përdorish në jetën private, por jo teksa ti e shpjegon një çështje. Ti mund të thuash sipas konceptit tënd se është i gabuar apo nuk është i gabuar, por asesi ta klasifikosh si të përjashtuar, si kufër, si të refuzuar nga ana e Allahu Gjellëshanuhu apo nga faktet shkencore. Ebu Hanifja ka pas këtë qëndrim, e ka pas Gazaliu këtë qëndrim,
dhe një mori djetarësh me emën permanent, të cilët për atë sa po mundohem të imitoj në qasjet e tyre teksa shpjegojnë problematika të caktuara islame. Pra, për mos me zgjat ma shumë, të thuhet ashtu siç është, ta shpjegosh nga tekstet burimore dhe nga tekstet e shkruara brenda hemisferës së asaj pikpamje dhe në fund po u kërkua nga ti që të dhesh mendimin tënd, ta japësh në fund pa prekur origjinalin. Pra ta shkruash, me thënë tekstualisht në mënyrë metaforike, sikur kur e bën një shkrim, atë që është origjinal duke shtjellu ta bësh në tekst, ndërsa në fusnota poshtë, si referenca, ta japësh mendimin tënd. Mu'tezilitët me shiatit të Allahut thamë se i përgjigjen, se nuk ka të bëjë me vullnetin irade apo me urdhrin emër të Zotit, po ka të bëjë me ligjshmërinë të cilën Allahu xhelle shanuhu e ka bërë botën të veprojë sipas ligjeve paraprake që ai ka vendosur dhe i ka krijuar në të. Ajetin të cilën mu'tezilitët e marrin, ai që bën mirë i ja bën vetvetes, kurse ai që bën keq e bën kundër vetvetes, e kanë postulat dhe kanë themelin kryesor për qëndrueshmërinë e pikpamjes së tyre të lirë që flet në favor të vullnetit të lirë të njeriut. Mu'tezilitët e përdorin ose janë të njohura dy koncepte në lidhje me lirin e vullnetit të njeriut. Keni dëgjuar, apo mund ta keni dëgjuar, nëse jo po e dëgjoni tani, ekziston diçka që quhet mubashara dhe teulid. Me termin teulid nënkuptojmë detyrshmërinë apo domosdonë e paraqitjes së një veprimi si pasojë e një veprimi paraprak. Paraqitje e pasojës si pasojë për rezultat i paraqitjes së shkakut para pasojës. Për shembull, lëvizja e kësaj unaze në gisht. Lëvizja e unazës në momentin e lëvizjes së dorës është e domosdoshme. Pra, edhe po nuk dash ti unaza të lëviz, me që është e vendosur në dorë, me lëvizjen e dorës dhe të gishtit lëviz edhe unaza. Kjo është teulidi, pra që ngjall një reaksion si pasojë e një shkaku paraprak. Mubashara dënë të thot, apo i bjen shpjegimi, dënë të thot, njeriu vetë shkakton veprën e vetë të lig apo të mirë. Ai është i drejt për drejt në veprimin e tij dhe me vullnetin e tij cakton se çka është. Ndërsa, me që e ka vullnetin të veproj kështu, dhe ja nis ta kryen një punë kështu, pasoja asaj vepre është teulidi. Ai do të jetë përgjegjës për shkak se ka qenë shkak i një veprimi të këtij. Dua të potencoj këtu diçka me vlerë. Lidhja gjenitive apo lidhja e ngushtë mes shkakut dhe pasojës në historinë e mendimit islam shumë herë ka qenë plohur shumë. Në përgjithësi, mendimtarët musliman, sikur edhe filozofët grek, sikur edhe shkenca e tanishme, shumica dërmuese e mendimtarëve islam thonë se pasoja është e ndërlidhur ngushtë me shkakun. Kur gjendet shkaku, gjendet pasoja. Megjithatë, Ebu Hamid el-Ghazali, një mendimtar, një filozof, një muhje, një ringjallës i shkencave islame, një mujaddid, një njeri me thellësi të papar në mendimin e tij shkencor filozofik islam, e refuzon lidhjen e domosdoshme mes pasojës dhe shkakut, mes shkakut dhe pasojës. Përse e bën këtë? Për shkak se nuk i pëlqen apo për shkak se e sheh se është ashtu? Nuk më mërmenja. E bën për një arsye shumë të thjeshtë por të rëndësishme, për të shpëtuar çështjen e mrekullisë të Ibrahimi a.s. Nëse pasoja lind domosdoshmërisht si rezultat i shkakut, i bie
se Ibrahimi alayhi salatu wasalam do të dohej të djegej mbi zjarr, kur e hedhin në zjarr, sepse zjarri për nga natyra që është djeg, e shkrumon atë që hedhet në te. Ibrahimi alayhi salam megjithatë shpëton. Zjarri që është nën te nuk e djeg Ibrahimin, pra thehet rregulli që pasoja të rezultoj domosdoshmërisht pas shkakut. Këtë e bën natyrisht Ebu Hamid el-Ghazali për të shpëtuar apo për të argumentuar ndërhyrjen direkte të Allahut në thyerjen e her pas hershme të ligjeve, e që kjo në shkencat islame quhet mu'gjize. Mrekulli. Pra mrekullia i përjashton apo i te i kalon rregullat të cilat Allahu xhelle shanuhu i ka vendosur aty. Dikush, sidomos nga mu'tezilitët, e kundërshtojnë këtë çështje në mënyrë kategorike. Përse Allahu xhelle shanuhu të thën ligjet e veta që i ka paracaktuar paraprakisht? Përgjigjja është shumë e thjeshtë, sepse ajo është vetë Allahu dhe ai vendos sipas vullnetit të tij. E krijon një ligj, e thën ligjen. Është pronari i saj, është krijues i atij ligji, i asaj ngjarje, i asaj ndodhie dhe ai vepron me atë sipas vullnetit të lirë, mbase këtë që e thash unë së fundmit. Në fund tash është edhe pikpamje e sharite tek vullneti i Allahut xhelle shanuhu. Ti kthehem temës, pra, Zoti sipas mu'tezilitëve as nuk merret me krijimin e veprave të njeriut e as ka vullnet bile të merret me ta. Kjo është e drejt ekskluzive e njeriut. Me fjalë të tjera, kur të pranojmë se njeriu është aksionari i vetëm në veprat e veta, atëherë kjo do të nënkuptoj se ai me vullnetin e tij të lirë e pranon islamin apo nuk e pranon islamin. Mu'tezilitët thonë se Allahu i thirr njerëzit që ta pranojnë islamin si fe e vetme e pranueshme të Zotit dhe me e dashura respektivisht të Allahu xhelle shanuhu. E njerëzit janë pastaj ata të cilët vendosin a hyjnë në islam apo nuk hyjnë në islam. Një shpjegim mjaft i logjikshëm. Zoti dëshiron që njerëzit të jenë të gjithë musliman, me që po e shpjegojmë në teologjinë islame dhe po i shpjegojmë mu'tezilitët, nuk po pretendojmë diçka nga vetvetja, pra me që Allahu xhelle shanuhu e thot tekstualisht se feja e vetme e pranuar të Allahu është feja islame, i thirr njerëzit të pranojnë fejen islame, njerëzit pastaj janë të lirë nëse duan të pranojnë apo nuk të pranojnë. La ikrahe fid din. Këto dhe buron ai postulati islamik i lirisë dhe tolerancës ndër njerëzore. Nuk ka dhunë teksa po flasim për çështje fetare. Askujt nuk mund t'ja imponosh fejen tënde apo ndonjë ideologji apo ndonjë koncept tënde. Muslimanët me plot të drejtë kanë të drejtë, pra, dhe obligohen mbase të thonë se feja e vetme e pranuar të Allahu xhelle shanuhu është feja islame. Të tjerët, pjesëtarët e feve të tjera, sigurisht se e thonë të vetën. La ikrahe fid din, këto është ndërhyn koncepti, postulati islamik i tolerancës ndër njerëzore, që secili ta mbajë të veten dhe secili të flet për të veten dhe ta promovoj të veten. Zoti nga ana e tij dëshiron pra që të gjithë njerëzit ta pranojnë islamin dhe t'i nënshtrohen atij. Por këta njerëz Allahu nuk i imponon që ata patjetër të janë të tillë. Njerëzit janë ata që vendosin për veprimet e tyre. Me që njeriu është autor i veprave të veta, është obligim, wajibun ala Allah, një terminologji mu'tezilite që shkakton reaksionet të ashpërta në shkolla tjera teologjike islame. Eshariu, Maturidiu dhe të tjerët thonë se është gabim ajo që e bëjnë mu'tezilitët dhe thonë se wajibun ala Allah.
është obligim për Zotin. Zotin askush nuk mund ta obligoj. Mu'tezilitet i përgjigjen këtyre me termet e veta. Me që Allahu është i drejt dhe drejtësia e tij është absolute, atëherë është obligim bazuar në drejtësinë absolute që Zoti të veprojë drejt. E kanë edhe këta gjuhën dhe shpjegimin e tyre. Pra, me që njeriu është autor i veprave të veta, është obligim për Zotin që ta shpërblej njeriun për ato vepra, ose është legjitime për te që ta denoj. Mbase është legjitime që për njeriun të shpreson në shpërblimin e Zotit. Pra, kur është puna për drejtësinë e Zotit, me që është absolute dhe nuk pranon mangësi, qenka obligim për Zotin ta shpërblej njeriun për veprat e mira, ta ndëshkoj për veprat e liga, ose njeriu ka të drejt të shpresoj, bazuar në këtë drejtësi të Zotit, në shpërblimin e Allahut xhelle shanuhu. Shiqoni, sado që njerëz të tërë Mu'tezilit të qojnë në racionalist të tepruar, kur është puna të shpërblimi dhe dënimi i Zotit, ata janë mjaft ekstrem. Shumë më ekstrem se koncepti tradicional i ehli sunnetit. Për shembull, Ebu Hanifja thot se mëkatari i madh nuk është pa besimtar, nuk del prej besimit. Mirë po, dhe kjo mbetet në mëshirën e Zotit, nëse e fal apo nuk e fal. Mu'tezilitet janë shumë ekstrem këtë rast. Thonë se mëkatari i madh, i cili ka kryer një krim, një vepër të madhe, një gjuna, një mëkat të madh, nëse ky nuk pendohet deri në vdekje, ky do të jetë i përhershëm në zjarr. Pra, disa mësime mu'tezilite kalojnë dimensionet racionale, që njihen si racionalist, dhe kalojnë parametrat ose parametrat e tolerancës të ehli sunnetit dhe shkollës tradicionale të ehli sunnetit. Sido që të jetë, Shehristani, i cili në mënyrë precize, si që bën Gazaliu, si që bën Ebu Hanifja me dimtar tjerë, si që po mundohem unë t'i shpjegoj këto tema originale në mënyrë objektive, ashtu si që thojnë ata, edhe Shehristani thot, në mënyrë shumë besnike dhe objektive, Mu'tezilitet unanimisht mendojnë se njeriu është ai që përcaktohet dhe krijon veprën e vet. Përcaktohet për diçka çka dëshiron ta krijon. Të mirë apo të ligë. Andaj edhe me të drejtë e pret shpërblimin apo dënimin për të në këtë botë dhe botën tjetër. Sipas kësaj, Zoti, thot Shehristani duke i cituar Mu'tezilitet, Zoti lirohet nga përgjegjësia dhe është i ruajtur nga cili do mëkat i njeriut të cilin e kryen njeriu në jetën e vet. Pra, nëse ka bërë kufër, nuk është caktimi Allahu që të bën kufër njeriu, por e ka lënë njeriu të lirë, e ka thirrë në fejen e Allahut, pastaj e ka lënë të lirë të vendos njeriu apo të vendos për apo kundra. Dhe nëse Mu'tezilitet thonë, po e shpjegon Shehristani, nëse themi se çdo gjë është e shkruar nga Allahu xhelle shanuhu, atëherë Mu'tezilitet kanë të drejtë t'i akuzojnë të tjerët dhe t'ju thonë se me çfarë të drejtë pastaj kërkoni përgjegjësi nga njerëzit nëse veprat e tyre, mendimet e tyre, vendimet e tyre kanë qenë të paracaktuara dhe të shkruara nga Allahu xhelle shanuhu. Këtë bile e ndërlidhin apo e shpjegojnë edhe me kufrin. Përndryshe, pra, duke dhënë në fund kësaj ligjërate, nëse theme se Zoti i ka krijuar edhe veprat e njeriut, ai do të ishte krijues, pra Allahu, edhe i mëkateve të njeriut. Përndryshe, në të kundërtën, Zoti është i drejtë dhe ai ka krijuar drejtësinë dhe dohet që të jetë i drejtë
wajibun alejhi është detyrim për Zotin që të jetë i drejt në vendimet e tia për shpërblime apo dënime. Këto që i thash në fund, i shkruan Shahrastani në Kitabul Milal wa Nihal, ku i shpjegon në mënyrë shembullore, në mënyrë aq të thellë sa të fascionojnë mendimtarët islam, shkollat e ndryshme, pikpamjet e ndryshme islame, e që mendoj se për një ambicioz ta njeh fejen islame është mëkat, sidomos për hoxhallarët, është mëkat të mos e kenë lexuar, apo nëse nuk e lexojnë veprën Kitabul Milal wa Nihal të Shahristanit. Deri në ligjëratën e ardhshme, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.